Hoqë, kur flasim për pjekurin apo pa pjekurin edhe në kohën para martesës, kemi një pyetje këtu që një djali i ri thot se çmë ndurisht është i dashuruar thot në një vajzë dhe thot si t'ja bëj, a lejohet, a është haram të shkoj të një hoqë që t'a bëj atë vajzë për veti. Dhe thot, si komenton një këto mënyra, dhe thot, kur tentojnë... Këto, kjo pyetje, mas pari i kam disa vretje në pyetje, e pas taj do të dhomë përgjigjen. Çmendurisht ose marrëzisht i dashuruar, unë nuk besoj se ekziston një gjë e tillë. Dashuria ekziston, mirë po çmendurisht edhe marrëzisht i dashuruar, mendoj se nuk do të duhet të ishte këtu. Fundja po e zëm, hajde hipotetikisht po e pranojmë se ky qenka marrëzisht i dashuruar pas saj. Ajo a është e dashuruar me këtë? Si duket jo prej pyetjes derisa thotë, a bën me shku te një hoxh për me bë po për vete? Domethënë ajo ty s'po doj, apo pse po bosh i çmendur? Pse po bosh i marr? Edhe me dasht atë e cila nuk don. Ku pret ti me pas sukses, ku pret ti me pas lumturi jeta jote në të ardhmen, nëse do thotë ky është një hap i gabuar para martesës. Po vëllai, ti po don me e bë për vete një femër e cila nuk është të dasht. Edhe për çka me e bë për vete për një jetë që kemi e kaluar me të. Çysh do me e kalu jetë me personin i cili nuk don. Kjo është e para. E dyta, a bën me shku te një hoxh? Çka me bote hoxha? Ai ka hoxha në dorë zemrat e njerëzve? Do më thonë, kjo është gabimi i dytë edhe shumë i madhë. Unë e kuptoj që ka e ka qëllimin prej pytjes, se nuk është kje punë e hoxës. A bon me shku dikon me bon do një sehire, do një magjin, do një diqka për me ndodhë kjo. Kjo është tamam për me shkatru jetën të andë, ndoshtë edhe jetën e dikuj tjetër. Kështu që leja ato që me ndoresht i dashuruar, këshyrë lype fatin e jetës të andë në mënyra legjitime dhe mënyra të lejume, e jo kështu.